Nisdasma e Armina me vlanit dhe shkëlqen Berishës. Ja disa nga personazhet VIP të ftuar në këtë ceremoni. Armina me Vlani dhe Shkëlqen Berisha kanë kurorzuar dashurinë e tyre në martesë. Dasma e tyre u zhvillua. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku dysha duken kaq të lumtur pranë njëri tjetrit. Pas kërcimit të parë të Arminës dhe Shkëlqenit, fjalën e ka mbajtur ish kryeministri Sali Berisha. Arben dhe Mimoza, të dashur Armina dhe Shkëlqen. Në dasma nuk duen fjalime, ndaj dua të them vetëm dy fjalë. Nga zemra uroj Arminën dhe Shkëlqenin që kurorzojnë dashurinë e tyre disa vjeçare sonte në këtë ceremoni me miqtë dhe të afërmit e tyre, ka thënë ndër të tjera Berisha. Disa nga personazhet VIP të ftuar kanë qenë Amarda Toska, Ermal Mamaçi, Agnesa Vuthaj, Dalina Buzi, Valdrin Sahiti e të tjerë. Më herët Armina ka zbuluar se ajo dhe Shkëlqeni e duan vjeshtën dhe kjo ka qenë arsyeja pse ato vendosën ta bëjnë dasmën në shtator. Moderatorja e njohur Armina me Vlani është një figurë shumë e dashur për publikun shqiptar. Ajo shpesh preferon që të komunikojë me ndjekësit e saj dhe më herët bukuroshja ka vendosur që të përgjigjet pyetjeve të tyre. Pyetjet më së tepërmi lidhen për marrëdhënien e saj të dashurisë me Shkëlqenin. Çfarë të tërhoqi nga Zeni që i keni rezistuar kaq shumë lidhjes, që në momentin e parë që e kam parë jam tërhequr pa e ditur fare kush ishte. Më pas me kalimin e kohës, tek ai gjeta shumë gjëra. Ndajmë të njëjtat këndvështrime për jetën, na pëlqejnë të njëjtat rutina, jemi romantik, ëndrymtar, sepse kemi bashk gjithkohës për të folur dhe koha kalon shumë shpejt. Plotësojmë njëri tjetrin gjithmonë, tek ai kam gjetur një partner në çdo gjë, ka theksuar ndër të tjera Armina me Vlanin.